Ka nisur në Vlorë takimi i opozitës së bashkuar, si që është bërë tradit tashmë çdo ditë te krye opozitari Basha, sërish ka lëshuar akuza ndaj kryetarit të Partisë Socialiste dhe kryeministrit të vendit, Edi Rama. Ka nisur në Vlorë takimi deputetëve të opozitës, ku nga kryetari Partisë Demokratike Lulzim Basha janë hedhur akuzat të forta në drejtim të kryeministrit Edi Rama. Basha ka përmendur vrasje dhe rëmbimet e ndodhura në Vlorë, ndërsa u shpreh se Rama ja dorëzoi kontrollin Sajmir Tahirit dhe më pas Fatmir Xhafajt. Sipas tij, asnjë vend në Europë nuk mund të votojë për hapjen e negociatave, kur ligjin e bëjnë kriminalët e lidhur me qeverisjen, kur kemi në postin e ministrit të brendshëm një person të lidhur me krimin. Nga Washingtoni në Brukselë kuptojnë tani se Edi Rama është një hajdut me dëmg. Ai do të zhvasë dhe centin e fundit të pasurisë së shqiptarëve, deklaroi Basha. Keni parë se çfarë ka ndodhur? Dje në gjyqin e Emiliano Shullazit, blokuar prej 3 muajsh nga qershori, dje e gjithë trupa prokurorëve ka refuzuar, duke u larguar nga mbledhja, farsën e organizuar nga kamikazja dhe ushtarja Edi Ramës dhe Fatmir Xhafës në prokurorinë e krimeve të rënda Donika Prela për gjoja një shorë të ri përcaktuar prokuror të rinë çështjes. Sot gjyqi ndaj krye banditit Shullazi është pa prokuror. Nuk ka prokuror për gjykuar banditët. Kjo është vepra Edi Ramës me reformën drejtësi. Nga një instrument i drejtësisë është thyer në një instrument të politikanëve të lidhur me krimin. Sepse Emiliano Shullazi, Sajmir Tahiri dhe Edi Rama janë një dhe vetëm një. Ky është shërbimi i Edi Ramës ndaj Emiliano Shullazit dhe dhjetra shullazve të tjerë brenda në qeli, që polirohen nga qelit, apo që mbeten në liri.